Ambasada Amerikane në Tiranë ka publikuar fotot e takimit të të ngarkuarës me punë të Shteteve të Bashkuara Nancy Van Horn me kryeministrin Edi Rama. Në mesazhin që shoqëron këtë foto në rrjetet sociale, thuhet se ajo e ka përgëzuar kryeministrin Rama për miqësinë e fortë dhe vlerat e përbashkëta mes dy shteteve si aleat në NATO dhe partner strategjik. Zonja Van Horn ka rikonfirmuar mbështetjen e palëkundur të qeverisë së Shteteve të Bashkuara në rolin që ka Shqipëria për të çuar përpara paqen dhe zhvillimin në të gjithë rajonin tonë. Që nga viti 2007, kur ajo ju bashkua shërbimit e jashtëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka punuar si diplomate në të gjitha Europën lindore, përfshir ambasadat në Ukrainë, Armeni dhe Rusi. Faleminderit për mikritën e grot, në vendin tuaj të bukur.